Po nëse nuk fiton Basha, Kryemadhi do t'iki nga politika. Kryetarja e partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka thënë se do t'ik nga partia nëse nuk fitojnë zgjedhjet e 25 prillit. Kryemadhi shpreu re bindur se zgjedhjet e 25 prillit do i fitojnë. Do ik, por jam e bindur që nuk do humbim, ka thënë ajo.